Autorizim, autorizim nuk ki marrë. Kena hongër nuggetsat macave dhe mish pa copë. Jo, jo, vetë ma, ku të me Istanbul, kësme. 100 euro ka pagu kafe. Hej, jo, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhët prapë në vlogin e ri. Sot pja nisim vlogin e ri në 4 në sabah. Jeni tu pa ora 4 e mëngjesit, unë i vesh çantën në krah. Qysh të tregova në vlogin e kalum. Sot po nisna për Kosovë. Pra aeroplanin e kam në ora 6. Masi e kryta projektin me podrum, ka vendos Gafi me na çu në Istanbul. Jemi organizu ose është organizu Gafi, unë e Gafi, Ademi, Alia, edhe janë do tjerë shok që sot po nisemi për Istanbul, një trip prej Kosovës me kerr, me Gafin, me shoshnin në Istanbul. Unë po shkoj me aeroplan, e kom aeroplanin tash në ora 6, në ora 8, unë e mri kismet në, Prizren, në Prishtinë, edhe prej aeroportit, prej aeroplanit në kerr edhe me njëherë me vazhdu për Turki, haj me det për mua, hajt. Ka me qenë një trip, po më duket tepër i bukur, kena me qenë diku 3 ditë në Istanbul, mandej prej Istanbullit me kerr në Prizren, edhe në Prizren jam një 3-4 ditë, kështu që po muj, po muj me zonë edhe Ramazanin, pra ta këshyrim a kena m'u knaq, se qysh kena me kalu, besoj që kena me kalu mirë, ju mos harroni me bo like, para se me nisë me kqyr këtë video, Tregoni njerëzve që jena tu bo trip. Hajde pra, rrini këto ditë me mua. Brrr. Brrr, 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 ftoft, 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 ftoft. E mëngjesi këtu në Vjenë sot minus 3 gradë është po më doket. E me kjo tregova 4 e mëngjesit Qeni po vjen me më përcjell. E hajt, hajde pra, po vazhdojmë në aeroport, si lugatën këtë sabahit. Njëri gjallë rrugëve, unë e nisa për Kosova, dhjero pas, midis dimrit. Nese, ama po besoj që ka me qenë një trip shumë i bukur, pra jena 7, 7, 7 shok jena, gjithsej, po shkena me dy kerre, kështu që shumë thanë, ata e kanë rezervu me hotelin me kret, edhe qështu, pra prej, prej aeroplanit jashtë, vetë në kerr edhe për Istanbul. Dhe nuk e di, hala, s'kam informacione, a kena me shku ka Greqia, a ka Bullgaria, po besoj që ka me qenë spontan tripi, tash, hiç s'po di ka kena me shku. Kryesor unë me flet, ata mi grajt kerrit. Unë me hongër, ai mi grajt kerrit, unë me pi, ata mi grajt kerrit. Unë me dalë me bo shurën, ata mi grajt kerrit. Kështu që kena m'u knaq. Po, e s'ka vlla që dy muj ditë mas, mas këtij podrumit e pa se podrumi qysh u konë edhe qysh u bo në fund edhe çka po menoni a ja ka vlejt Nese ftoft këtu në Turqi atje po them borë hala ma keq se në Vjenë këtu këtu s'ka borë Ta kqyrim Ta kqyrim se çka ka me dalë Istanbulli E kalum, e kalum kontrollet këtë tash po më një kafe edhe po besoj për gjysmë ore kena me hec. Welcome aboard all this is Airbus A321. And 15 minutes, you will be shortly preparing for the passengers. The cabin crew is here for your safety and comfort, so please let us take care of you all this flight. Meanwhile, sit back, relax, and enjoy the flight. Mrina në Prishtinë aeroport, tash jemi të dalë, tash jemi ka dhe dikush më na prit, a jo. Besoj që ka dalë dikush më na prit. Këta të Kosovës që dalin taman me të prit. Asnjoni këta. Që, asnjoni s'ka. Pritë është si budallët në aeroport ma me të marrë. A kur vinë gyrbet thënë çka po vonosh. Që, ora 28. Këta para 8 type se vinë këta shqiptarët. Hala është pi gjumi s'janë çu, hala nuk njëris për prezentit këta. Hej, këta, këta. Qysh marrin qafë njerëz qështu? Edhe edhe rrugën ta paguajnë, edhe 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 vonë vinë. Ku ki pati kështu be vëlla? Edhe marr vonë edhe rrugën me ta pagu. Ah, bjero, bas. Ah, bjero, hala mi, ta këshyre. Se cili ka marrë me marrë, i se di. Zoti po mirë. Po i tash në aeroport. Five minutes later. Prit si bëdo. Alo, s'ka na. Aj, aj. Që edhe po vjen i sakin me të marrë, që gjysore, alo të e prit. Të i gjena me marrë infrakt. Two hours later. Kafja e tretë u kry, këta hala këtu ja. Ja, shko të marrë një kafe edhe. Hmm. Hmm. Thiro, bas. Qe, qe. Pas një orë kanë ardhur në kufi me marr. Marr, ki marr marrë. Aeroport, në aeroport, jo në kufi. Kufi? Jo, po, në aeroport, një orë i kom prita, një orë. Që? Ku i kom vlla? Një orë? Torr. Torr. A të kom thonë? A... E be pasha Allahim, këta shqiptarët, edhe biletën ta paguajnë edhe vinë vonë. E, jena nis rrugës, jena për Shkup, a? Po. Maqedoni, domethënë kena. Shkup edhe Shkup. shku për Maqedoni. Ne me këta që janë të shku, amo ku po shkena? Na po shkena në Istanbul, për qatë tripin që u tregova, janë në nisë në Istanbul. Gafi ata tjetë janë anë kja tjetër, na janë që tu janë ngushtu si në konzerve, janë të pa alia, tu dekret. Që e këshyra? Na i kanë qitë ma të vogjlit në Mercedes. Po, Markin e kena shofer se ma i vogël, se gafin e nena nuk pese, kështu që shnosh, ma, Shno shkoshë. ha? Shno shkoshë. Avdes ki marrë? Se e din gjinja që marrë gjithë avdes, si katolik, po. Alia, ti Ali, s'marrësh avdes, na s'jenë të avdesit, më duket. Po s'ki marrë, alo, i Allah. Hajde. Kështu që vend, e, mos harroni me bu like edhe subscribe edhe me na bo komente. Po merr tripin e radhës, se Armendi ka me pagu herën tjetër. Që bëjë unë ka një ka një waffle, ha? Ja, s'të nuk e Çfarë do? Po shtronë një waffle. Ju e një shpa që nuk doshti, unë e doshta mi qëro, s'të s'doshta. Ajde pra. O hajvan, s'kena arë me dek, ma po shkena në qef me bo. Po qëro ma ata 300 janë të vozit. Po ata e kanë dhe motorin 2 litra, vërtë? Po, Ka do, 4 na vite tre. ka. Na tre e kena. Na tre mos po mina mi mri shqiptar. Na myti, na myti Alia me cigare, na myti. Na myti Alia. Qyra ja ti frymë zumë, po marr unë e këni Po në tash e qelim kabrën në Armend, prit. Qile kabri, jo s'pujna se e kena fru me, me tesha. E, jena të shku me Mercedes, kabriolet, 4 veta, në Istanbul. Kuku, non, kuku, non, shka i kumbo vetin. Aj, kuku. O, le atë telefon, o, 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 shqiptar, mos po tani. 201 të i gro telefonin dorë. Sot dy Qërë rruga, qërë mjeklla. So mjekëll, gafi atë po atë. Na, si jena, hala të martum, baba. Ali, e i martum. Po pres. Vje telefon. Po marr këto më marr në qafë. Po, ani hala s'kena dalë pi Kosovës. Po mos mos ja unin se tash unë qell bre kene me mu. Shumë Inshallah. herë i nishi unë e dyshi, apo ne? Inshallah. A i keni lejet burra me vete? Tash tina, tash tina markin GPG. Nëse, zoti na rujt, ha? Çka ke? Eli me ena, ena budove na më shku për 3 vjet. Shako më Armend, po Allah 3 ditë. 3 ditë, po nëse super. 2 ditë na shkojmë kere të i gra. 4 ditë. 3. 4 net, 5 ditë. Po, se sot mrina na Jo, 10 natës, ajo 12 natës. Se na A mo të pagu me kena për 4 net. po normal se se po sot kemi flet se Nesër, mas nesër, prapë tani. po Shtu më një në Prizren. Në mëngjes nisëm Për Kosovë. me Prizren. mande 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 Kosovë me marr do më Ramazan, eh? Masa ne me një nuk pak. Me ninu? Ajde, ajde koft, ajde, ajde Kena koft. mu djek. Nëse, a më koha po ndryshet, ha? Na fak pas një pak. Po po. Nëse, shash. Mark, kam me të rrim, Mark. Shpëtutët Mark. Kush? Pardoni. Ai kartoni dhe ka i mranda. Çfarë që kjo? Hipe më çfarë. Jo, ma. Hipe bën një sakës. Qajo, qajo, sigurimi. Po jo, kjo nuk është për Maqedoni. Në Edhe për shka duhet a? Po që, vetëm me gjelbër. A duhet a? Po. A ta lypin a? Ky e duhet, po. S'të me kaluar vetëm me gjelbër. Unë herë jam hutu, ja kom dha sigurimin e kerrit, se se njëjta, vërtet. Më bën ka po i ki kartonin e gjelbër. Ndorë më këtë lëmë ta Po. Aj, aj, aj. Jena na qëtu në kufi në Maqedoni me mush naft edhe po vazhdojmë në rrit drejt Bullgarisë. Me njerë, 8 vete jena, kret, jeni tu e pa se kush o me neve. Kështu që ishallah në rina shnosh e rahat. Besoj që po. E, ku me taj, ku me të marrë ata? A do po shkojmë blejmë byreka në ekip që nesër më? Në kismet. Kjo është farë vendi. Kjo është një qenë atje. Markin e kanë nalë, a? Thuti se, thuti se nuk e shohim na flamurin që është. Qesa inem në Bullgari me këta Gjithë ma mu vlog se kam qef. Ky Kam dalë unë në vlog ti kur. ky myti këtë me këta cigaret, a? E dyve që kam dhe komplet. Dy vesh si me pinë 20. Veç dy komplet. Sa she, sa she pipish? 48 qa. Se keri sa ke qëre? Teneqe dhe plastik veç. Që? Jena bo si në konzerv. Si në konzerv. Që se kena i tash në Bullgari, se Maqedoninë e lëmë mbrapa neve. Ata kanë një live ani në, në kik. Unë e kënena po bëj vloga. Kështu që tash edhe pak markën e kanë nalë atje në kufi hala, po më duket se kanë me kontrollu. Edhe na pi presim tash. Kështu që deri në Turqi kena edhe një dhjetor, këse po dojmë u këta në Sofi, në kryeqytet të Bullgarisë. Ah, kështu që koha e butë një herë mirë. Edhe Markin e kanë nalë, a? Jo, jo. Passport control. Edhe i thash Markit me marrë avdes, nuk ka marrë avdes. Po Që? ndodhe prevesin me mërky në okej, edhe. Do të shku. Jo, mos shko se ta fusin në dënim. A e lishun? Adem jani. O, më fal, Ademi. Adem sa po është të të Duke ndërruar këtë kamerën tonë, ky është Armend Dallavergjia. Mos Autorizim, autorizim nuk ki marrë. Sa e shkurt bëhet jeta jote gjatë Ta kushi venin bruma po si te kuaninjo Wiedersehen, ciao bella, auf Wiedersehen You again, prap kur e shoj po ule gjami Na dënoj 20 vjeta Po mark, kam rinë mo mark. Godena që që ku po A do mos e di që unë jo ti. Qëra ku atë shkrujt kapallë çarshi. A ka po çashi hamame di që unë. Di që valla Armen. Ha? Di që valla. A thash ta marrim këto dy kanë një copë suxhuk, ti tha jo. Ta kishim marr. Mu pshurra! Beto. Po, E të po se ka mozi. Prit veç ta piqit Red Bullin. Ti janë të fresa, po. Qëra, si? Ja, ja, Ha. jo, po çka ti. O, pështira na. Ai ai ai, edhe edhe sa na kujna para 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 Sofisë janë, a? Ne 25 minuta po. A 25 minuta në Sofi pas. E po di McDonald's, a? Kove, a kone po vjen ava se ti më qëndrum që ishin flok. Kishim himen ai McDonald's. Çora be çka çka KFC-a, çora. Amo Nej. amo këtë anën tjetër. A ku ka përcejm? E era era pula po vjen, a? Era pula po vjen. Ai ai ai. ai. Edhe KFC janë. Qëra, apo e KFC me pamje me pamje nga ardhmja. Po. Sa do ty. Ati uli që është pula edhe kohë të dëgjosh në dashën dorë tani. Po Armen jam shumë ëndër. Edhe unë jam shumë. Unë ujtë të bjerë Red Bull, a? Unlucky për neve. Sa e ban pe. E pa, thash të marrim një kilo suxhuk në atje në Maqedoni, tha jo. Mark sa kina alti. Për një qytet rezervuarit. Tash jemi në qytet. Shyqyr mo. Që e djali i ri e ka zënë gjumi, këqyre. Që bujna policia, kontrol. Welcome to Sofia. Welcome to the jungle. Jura, këtë merë mirë Sofia, këqyre. E. Kena- Po, Billa. Ah, Bill, po. Shta e billa. Ty marrim një dy kilo suxhuk, se? Që dhe ligli ku, a? Jo, tha rrugë të mirë e ka Sofia, që? Jo, unë jo. Po, Unë s'kam pa. kena më një Sofi katastrofë. Që? Që Sofia? O, ka dalë, bre. Bërë na bëre, 300 euro mu ka litra naftë ti. Çfarë pore ka një me këto? Leva. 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 A sa i bjen 300 leva? Shtë ditë më shumë. Vjen Sa? një euro e gjysmë do. Jo, një euro e 20. Jo, një euro e gjysmë. Një me tre shkon. Eh, Bullgaria. Në Bullgari kena ardhë, në Sofi. Oriental. A ke ti qaj që thaj këtu buruk janë mermer? Ja, ja, nuk thash, unë e thash Ja. të plipat janë shtume. A, të të blipa, edhe me nxemja. Leva janë 100 leva janë 50 euro, nëse s'gaboj. 50 euro? Po. E budalla, aty 300 150 euro litra. 3 3 3 lira. 3.00. Që veç atë tramvaj në kohë të Po, pa sharë. Në kohë të Buzgunit. Shko në Prizreni, bre, ej, lule drito. New York është. Pa sharë. Las New Vegas York, o Prizreni. E këqyre. Ha, Po e kena u Almira atë trenin aty në për që sillet. a ve din kafe që ku nisë ajo? Ja, Po le të jep qendër, le të jep, në qendër le të jep. Gafi live. Pas ka hin Shkëlqen hoqe, pa sharëm në hoqe unë qështu. në qytetit, a? Po kështu apo? Po, që shoj me një, doli në të sot. As Që ti ngjatë. as trotuar s'kam këqyre, as trotuar s'kam këqyre. E looking good. Welcome to Europe. A marri. Që në xhami, erdhëm në Bullgari E mbi ke, e ke xhami. dorën, e ke dorën. Ta ku pastru kamerën. Që, e, ve, O, ve. dorën o Armend. O, Po, Armend. pesh pak. Ec. Ec, ec. Fiks. Mirë. Erdhëm në xhami shtesh ne. Hu, që ku pas ka thonë shop, hajde hina. Që McDonald's. po. Mshel një sot, gjova. McDonald's që ku, hajde. Që njerëz erdhëm në Sofi. Që në xhami mbrapa. Kush nuk e ka ditë që në në Bullgari në Sofi s'ka xhamia. Që prej sotit jena na ashtu po na po shkem hongër McDonald's. Se këtu jara njeri veç bardh dhe zi po sheh, s'ka ngjyra, s'ka kurrgjë, modern hiç ka ka. Që Te shqiptar me një grumull këtë McDonald's, e zonë McDonald's, hajde. Nga kene orë më fal. Po, që të kemi tu. Prej me pulë mos. Kanalin e finalizat e Digi Sofia. Unë e kom përca ata, e kom përca. Finalizat e morë, apo? A shkojna? U kënaq të po vlogë. E, kena hongër bukë, ha? Ma, ka hongine. E, dikon. Kena hongër McDonald's, më duket ke kena hongër veç McDonald's kena hongër, ha? I kish pas, më duket se E mish pacovet kena hongër. me. Kena hongër nuggetsat mocave dhe mish pacovet. Jo, jo, po më duket që mishi pulës, a e leva pendat i kish pas në to. Po, I sa ke me zor ka hongër, ha? Te, jena të dalë tash jashtë Sofisë, se këtu jena s'ka pas ka as ngjyra, as kurrgjë, bardh dhe zi, si me shku nëpër vorreza. Ah, mërdhina, mu mërdhina, mu mërdhina, kena mri në kufi të Turqisë, jena në kufi tash, me Markin. Marki ja vetë pashosh afati ka kalu. Këtë herë pështova pa një njëqinëshe. Po, Që të herë nuk më thanë pështjellën një njëqinëshe, pështova. 200 i thanë. Po kena mri në kufi këtu, jena për me sigurimit për nxjerrim tash që e kret me kera kështu, kështu që po vazhdojmë për Istanbul. Pra, sonte kena me mri pak si vonë në Istanbul, s'kena mujt me bo kurgjo, kështu që prej ditës nesërme. Ja, shok, ju plani, se unë e oktoj edhe shkjo të jemi kena me dojë. Po, këta kanë me na bo bukën për That's not true, my friend. mëngjesin, mëngjesin No, tjetër. We're going Po. to sleep. Ma, qitja 50 euro. Qitja 50 euro, ma. Qitja unë e ti jap. Qitja 50 euro. Ku i ki kulete? Knët knët zemra. Ja, bre. O, jepi, Isak, jepi. Mushi me juna i ka vërnohur me ne. Mrina, më në fund kena mri në Istanbul mas 13 e gjysë orë kena mri në Istanbul. Tash jena tu lyp ku është banesa. Jena bo si ata si ata në anda të ata, po mi në me gjetë banesa, që Katastrof pra. Pra sonte veç me shku me ardhë se këtu është u bo u bo ora 12 e gjysë, jo 12, 11 e gjysë, 12 ora s'e di. Kështu që po shkena me lyp banesën. Edhe me t'ja fut gjumë kështu nesër ditë e re nafaka e re. Po, kësiri, ose ky vlog mur këtu fund. Hajde pra, natën e mirë. Bye bye. Nesër dita e re, nafaka e re edhe me vlogin e ri pra. Faleminderit që ke deri këtu me neve. I don't speak Albanian. Edhe mos harroni me bo like. Hajde pra, peace.